Policia e Tiranës ka shtuar kontrollet për të tjera bazat të cilat shfrytëzojnë vajzat e reja për prostitucion nëpërmjet internetit. Burimet e raporteve nga Policia e Tiranës sqarojnë se janë kontrolluar edhe banesa të tjera në disa zona të Tiranës, ku dyshohet se kryej prostitucion virtual. Frika e arrestimeve ka bërë që shumë grupe prostitucioni të ndërpresin aktivitetin e tyre. Kontrollet janë kryer në qytetin Studenti dhe në komunën e Parisit, por është konstatuar se këto grupe kanë ndërprer aktivitetin. Pas zbulimit të çiftit Dafina Atresa dhe Artur Bakalli dhe 6 vajzave që shfrytëzoheshin për prostitucion virtual, frika e këtyre grupeve ka bërë që të mos vazhdojnë aktivitetin. Por pavarësisht se arrestojnë tutorët dhe vajzat e reja që shfrytëzohen, gjykata rrezikon të shpallë të pafajshëm të gjithë. Kjo për faktin se në kodin penal nuk parashikohet prostitucioni virtual. Neni 114 i kodit penal flet vetëm për shfrytëzim prostitucioni, ndërkohë që nuk njihen prostitucioni nëpërmjet internetit. Policia e shtetit thotë se është çështje interpretimi dhe kemi të bëjmë me të njëjtën vepër penale, por deri më tani gjykata nuk ka dënuar asnjë prej vajzave që kanë ushtruar prostitucion virtual. Gjykata një ditë më parë la të lira 6 vajzat që kryenin prostitucion në internet si dhe tutoren e tyre, duke lënë në burg vetëm Artur Bakallin, të cilit ne shohim në këtë foto bashkë me gruan e tij, Dafina Tresa. Si në operacionet e tjera edhe në rastin Chatline 3, vajzat kanë mohuar se janë shfrytëzuar, duke thënë se e bënin me dëshirën e tyre, por edhe për faktin se fitonin minimumi 2 milion lekë të vjetra në muaj. Report TV zbuloi pak ditë më parë se janë më shumë se 460 vajza të reja që ushtrojnë prostitucion në Shqipëri. Ndërkohë në zonat problematike mbeten qyteti Studenti, komuna e Parisit, zona e maternitetit të ri dhe stacioni i trenit.